Këtë fillim muaj për të tretin vit radhazi, në qytetin e Durrësit do të organizohet panairi ndërkombëtar I librit Durrës Script. Organizatorja Qifysa deklaroi se ky panair ka për qëllim të krijojë një ngjarje kulturore parësore për qytetin e Durrësit, për vizitorët e tij, turistët vendos të huaj, duke lidhur mjaftësisht librin me turizmin. Ai do të zhvillohet në shtitorën bregdetare, në afërsitë të monumentit të rezistencës, dhe në të do të marrin pjesë rreth 60 shtëpi botuese. Dhe krahasuar me vitet më parashme, parashikohet që panairi të ketë disa risi mbreslënëse. Këtë vit ne kemi menduar një tryezë rrumullakët me botuesit nga të gjitha vendet, e të gjitha nga vendet e tjera, sepse siç kemi thënë edhe herë të tjera në këtë panajir marrin pjesë botues nga jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Kosova, Maqedonia, Malizi, Greqia, Italia dhe Anglia. Shpresojmë që do të kemi përfaqësues edhe nga Amerika, këtë nuk kemi akoma të sigurt, se kemi akoma konfirmimin, domethënë. E veçanta është që sepse çdo vend ka specifikën e tij dhe mënyrën e tij të botuarit, sepse dhe duke shkëmbyer këto eksperienca, mendojmë që ne I shërbejmë, domethënë, përpiqemi të shkojmë sa më pranë librit dhe ose më mirë që librit ta çojmë sa më pranë lexuesve. Veprimtaria organizohet nga Shoqata Durana, e cila ka fituar një përvojë disa vjeçare në organizimin e eventeve të tilla dhe në qytetet e tjera të vendit. Këtë event organizon Shoqata Durana, një shoqatë që nga viti në vit po konsolidohet, e njëjta që organizon dhe panajirin e librit Skampa Script në Elbasan, ditën e verës së këtij qyteti, një nga ditët simbolike të këtij qyteti. Dhe Kukës Script në Kukës, që këtë vit ishte një surprizë e vërtet, jo vetëm për botuesit, por edhe për pjesëmarrësit e tjerë në këtë panajir. Panajiri I tretë ndërkombëtar I librit Durrës Script do të çelët më 9 gusht.